Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio e hapur. Unë jam Eni Vasili. Studio e hapur ka vendosur sot të flasë për drejtsinë. Nuk e bën për herë të parë dhe më sa duket edhe për herë të fundit jo, pasi ka nisur reforma në drejtësi, por është vetëm fillimi i saj, kryeministri ka premtuar që në vjeshtë do të shikojmë rezultate të vërteta. Por cili është thelbi i kësaj reforme? I reformës së drejtësisë për cilën politika flet të paktën që pas viteve 90, kemi gati 25 vjet që dëgjojmë këtë tokë fjalë, është reformë në drejtësi, një reformë e cila nuk u përmbush dhe nuk u përmbyll asnjëherë. Pra, cili do të jetë thelbi i kësaj reforme? Çfarë do të ndryshojë? Si do të përballet kjo reformë problematikat më kryesore që ka ky sistem, që është korrupsioni, që është fakti që drejtësia nuk jep drejtësi, sipas raporteve ndërkombëtare, drejtësia në Shqipëri sot nuk është ajo që duhet jetë. Tashmë ka një komision të posaçëm parlamentar të kompletuar edhe me opozitën. Ky është një augur i mirë për fillimin e një procesi konsensual dhe të gjithë pranuar. Me mua në studio sot është ministri i drejtësisë Nasib Naço. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua. Mirëmbrëma. Zoti Naço është përballë kolegëve gazetar, Arion Sulo i Mapos dhe Teddy Blushi i Gazetës Shqiptare. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua. Zoti Naço, do doja pikërisht filloja nga kjo pyetje, sa i takon një vështrim të përgjithshëm mbi draftin që po përgatisni, a mund të flasim sot mbi një dokument përfundimtar mbi të cilin po punohet? Faleminderit dhe për ftesën. Unë besoj që krahas reformës territoriale dhe administrative, një nga reformat më të rëndësishme që ka ndërmarrë kjo mazhorancë është reforma në sistemin e drejtësisë. Dhe lajmi më i mirë është që pjesë e kësaj reforme u përfshi dhe opozita, duke zënë vendin e vet në këtë komision të posaçëm. Një komision i cili është lançuar vitin e kaluar mbas disa tryezave që janë bërë, një tryezë organizuar nga presidenti i Republikës dhe ministri i drejtësisë në tetor të vitit kaluar, u lançuan dhe mënyra se si do zhvillohesh kjo reforma, domosdoshmërinë e saj dhe mënyra se si do zhvillohesh, kam qenë unë si ministri i drejtësisë që kam lançuar krijimin e një komisioni të posaçëm pranë kuvendit, jo se nuk i kishte kapacitetet e duhura Ministria e Drejtësisë, por kërkoi një reformë gjithëpërfshirëse, një reformë që donte të përfshinte detyrimisht dhe opozitën si pjesë të kësaj reforme dhe u mendua që të krijohej një komision i posaçëm pranë kuvendit ku mazhoranca dhe opozita do kishin rolin e vet, qeveria nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë do kishte rolin e vet, dhe do thirreshin ekspertë të ndryshëm, qoftë vendas dhe të huaj, për ta përmbyllur me sukses këtë reformë. U bën disa tryeza vitin e kaluar, bile pati komente dhe nga analistë të ndryshëm që nuk mund të zgjidhet kjo situatë vetëm me konferenca, sepse kërkonin rezultate konkrete dhe besoj që një pjesë kishin të drejtë, besoj pjesa tjetër ishin më të matur, siç ishte edhe qeveria që në çdo rast kërkonte reformat ti bënte gjithë përfshirëse dhe me ekspertë ndërkombëtar, si ministri i drejtësisë që në nëntor të vitit 2013 kam kërkuar prezencën e Komisionit Venecias, sepse do përfshiheshin deri te ndryshime kushtetuese, do prekësh gjykata e lartë, gjykata kushtetuese, zyra e prokurorit të përgjithshëm, Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe detyrimisht ne kërkonim çdo rast kishim një ekspertizë me një kualifikim të lartë. Besoj ta keni apo jo? Absolutisht që kemi ekspertizën e Komisionit Venecias, kemi dhe ekspertizën e misionit e Euralis 4, në nëntor të vitit. Si SBS, gjithë janë përfshirë në këtë proces, duke qenë se flasim në nivel ekspertësh. Sot ju e shikoni, sot ju e shikoni që krahas ekspertizës së kualifikuar, ka dhe një mbështetje, do të thosha, politike për të bërë këto reforma. Ju shikoni që qëndrimet e përfaqësuesve të trupit diplomatik janë më të avancuara se vetë qëndrimet që po mban mazhoranca, sepse e shikojnë si domosdoshmëri reformimin e gjithë sistemit të drejtësisë. Një sistem i cili në këto vite ka çaluar, nuk ka dhënë atë që kanë kërkuar qytetarët, që kanë kërkuar klasa politike, po do të thosha edhe partnerët tanë ndërkombëtar. Po sistemi që ka perceptimin më të lartë të korrupsionit dhe për këtë unë mund të them, nëse doni shifra në këto 15 vjet apo 20 vjet, janë mbi 100 milion dollarë që janë dhënë ekspertizë për sistemin e drejtësisë. Dakor, 100 milion. Ne deklarojmë të gjithë ata që kanë dhënë këtë ekspertizë, sepse nuk kanë arritur të gjejnë modelin, nuk kanë arritur që në momentin e duhur ndryshimet të
tjenë të tila dhe në funksion të një sistemi gjysor të pavarë dhe lartë politikës. Kemi që këtë radhë e keni seriozisht, Zotin Anço, sepse u fol për reformë edhe disa muaj më parë, po u përfundua me disa ligje që në fund fare rezultuan vetëm largimin e disa personave, emrave të veçantë. Çfarë garancish kemi që këtë radhë do të jetë ndryshe? Unë nuk besoj që nga goja ime si ministri i drejtësisë apo pjesëtar të mazhorancës, ato ndryshime ligjore që ishin të domosdoshme të quheshin reformë, ishin ndryshime të domosdoshme, do të thosha prapë. Çfarë reforme solën ato në fund fare kur u largua vetëm dy persona nga KLD-ja dhe sistemi vazhdon të ketë këto probleme që ne kemi, ëh? Po flasim ende për reformë. Ma vjen keq nëse ju mendoni që u bën ndryshimet ligjore për të larguar dy persona. Nuk keni hyrë në thelbin e atyre ndryshimeve që janë bërë. As më shumë as më pak, po ndryshimet u bën në ligjin për Këshillin e Lartë Drejtësisë për sa i përket konfliktit të interesit. Pra, në praktik, ne shikonim që antarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë promovonin veten e tyre. Pra, duke qenë dhe duke kapur nëpërmjet votimit nga konferenca gjyqësore kombëtare, në moment që vinin antarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë, kërkonin që të promovonin veten e tyre të vinin gjyqtarë nga shkalla e parë për në gjykatën e apelit. Dakor, po çështja është që ato ndryshime nuk e zgjidhin problemin, sepse ju do ta prekni KLD-n sërish apo jo, nga pikpamja e administracionit. Ndryshimet frenuan shkeljet e ligjit që po bënde vetë Këshilli i Lartë Drejtësisë. Ne këshin të parashikuar në ligjin për konferencën gjyqësore kombëtare që antarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë nuk mund të promovonin veten e tyre. Por kishte një mangësi në ligjin për Këshillin e Lartë Drejtësisë dhe këta nuk e lexonin ligjin për konferencën gjyqësore kombëtare, por thoshin nuk na ndalon ligji dhe ne do e bëjmë. Dhe nga Këshilli i Lartë Drejtësisë u katapultuan për në shkollën e magistraturës, për në bordë për të vënë qend drejtor, nga Këshilli i Lartë Drejtësisë nga shkallë e parë për të ardhur në apel, dhe ju edhe sot të lutem, edhe sot janë 3 apo 4 vende në gjykatën e apelit të Tiranës, nuk zihen sepse u ishin premtuar këtyre anëtarëve të Këshillit të Lartë Drejtësisë që nga shkallë e parë, nga gjykatat e rrethe do vinin në gjykatën e apelit të Tiranës për t'i përdorur dhe për t'u marrë në çdo rast votën e tyre. As më shumë as më pak bëm ndryshime përkatës në ligj, duke vënë edhe një kufizim tjetër të propozuar nga zyra OSBE-s, që edhe një vit mbas largimit, ta nuk kanë drejt të promovohen në detyrë. Besoj se kemi arritur që të frenojmë shkeljen e ligjit dhe kapjen në formë korporate të këtyre anëtarëve të Këshillit të Lartë Drejtësisë për emërimet e mëtejshme. Dakor, por nuk keni zgjidhur çështjen e KLD-s, mënyrën se si funksionon KLD-ja. Ju e keni shtruar për diskutim sot në draftin tuaj, nëse fakti nëse KLD-ja Këshilli i Lartë Drejtësisë do të ekzistojë ashtu si e njohim sot apo jo. Po mund të jetë një emër tjetër, mund të ketë një formulë tjetër të zgjedhjes. Një formulë tjetër, kjo do të ishte më e rëndësishme. Unë besoj që mund të ketë dhe janë sugjeruar një formulë tjetër për Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Mund të jetë një formulë që antarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë. Por për këtë, cili është varianti për shembull për ju? Unë nuk besoj që unë këtu do marr rolin e një eksperti, unë them që vende të ndryshme, vende demokratike me një sistem gjyqësor të konsoliduar kanë modele të ndryshme. Mjafton të zgjedhim një prej këtyre modeleve dhe ne besoj që do hyjmë në rrugën e një sistemi të konsoliduar të sistemit gjyqësor. Mund të jenë këta anëtarë të Këshillit të Lartë Drejtësisë, mund të jenë funksionar me kohë të plotë. Mund të jenë në këtë mënyrë. Zgjedhja e tyre mund të bëhet nën siç është sot nga konferenca gjyqësore kombëtare, po mund të jetë një pjesë që të zgjidhen nga forma ndryshme. Mund të jenë të gjithë gjyqtarë, por modeli për zgjedhjes tyre të jetë i ndryshëm, për mos patur një korporat. Mos patur një korporat në sistemin e drejtësisë. Un kam parë anëtarët e Këshillit të Drejtësisë, një pjesë e tyre kanë integritet, por kur vjen problemi për të shkarkuar një gjyqtar, kur vjen problemi për shkak të akuzave të bërë nga prokuroria ose të kapjes në flagrancë për korrupsion, hezitojnë dhe mjafton të lexoni për zërbalet e tyre, nuk flet asnjë nga ata. Kaq mjafton për ta kuptuar këtë mënyrë se si funksionon Këshilli i Lartë Drejtësisë sot. Të gjithë kanë ardhur për shkak të votave që kanë marrë, të një fushate, do thosha, sensibilizuese, promovuese të vetë tyre, u kanë premtuar gjyqtarëve se do t'i mbrojnë nga padrejtësitë që u bën. Dhe kur vjen në moment, ky pakt i rëndon se duke mbi ndërgjegjen e tyre dhe nuk vendosin për ata gjyqtarë që kanë shkelur ligjin. Dhe kjo është mënyra se nuk ka funksionuar Këshilli i Lartë Drejtësisë. Këtë kërkojmë që të gjejmë një model të ndryshëm nga ky që nuk ka funksionuar. Jam kurios të di si do ta fitoj betejën qeveria me këtë korporat të KLD-s. Reforma parashikon ndërprerje mandatit të gjithë anëtarëve, fjala vjen. Unë besoj që sepse nga 2013 deri tani të gjithë betejat qeveria i ka humbur me KLD-n. Unë nuk e quaj një betejë të humbur të qeverisë me KLD-n, ne nuk kemi qenë në luftë me Këshillin e Lartë të Drejtësisë, as unë si ministri i Drejtësisë, nuk kam patur asnjë agjend personale ndaj gjyqtarëve të veçantë. Po keni bërë akuzë. Betejë ajo ka qenë me ata që kanë shkelur ligjin, në çdo rast kemi kërkuar
që të respektojë dhe zbatojsh ligjin, nëse në ditë e parat mija si ministër në 2013-ën, konstatuam dhe evidentuam se 21 kryetar gjykatash ishin të komanduar të deleguar prej vitesh dhe shqecimimi ishte që të futeshin në rendin e ditës të emëroheshin këta kryetar gjykatash, mos rrinin peng i këtij grupi në Këshillin e Lartë Drejtësisë për t'i mbajtur nëpërmjet telefon në formë presioni për të zgjidhur problemet e tyre, besoj që mbas një viti lufte do ta quaja midis meje si ministri i drejtësisë, ku i kërkoj nga Këshilli i Lartë Drejtësisë të zbatonte ligjin. Unë nuk kam ndonjë luftë personale apo mazhoranca me Këshillin e Lartë Drejtësisë. Lufta dhe betejë jonë, nëse doni ta quani kështu, ka qenë me atë që nuk shkelin apo nuk e zbatonin ligjin. Dhe fakti kur vendimi i Këshillit të Lartë Drejtësisë parashikon që në një vend vakant, një kryetar gjykate brenda 3 muajve Këshilli do ta emëronte dhe kur kishim 5 vjet, besoj që këtu nuk ishte betejë ime dhe mazhorancë me Këshillin e Lartë Drejtësisë dhe humba unë, që për shkak të votave të kartonit që kishin, nuk doni ta zbatonin ligjin. Atëherë qeveria do bashkëpunoj me këtë KLD apo reforma parashikon një shkrirje të kësaj KLD-ja? Se më duket pak nonsens që nga janë ju akuzoni KLD-n dhe nga janë hezitoni të thoni çfarë. Ne akuzojmë fenomenet negative që evidentohen në Këshillin e Lartë Drejtësisë. Reforma parashikon shkrirje të kësaj KLD-ja, fjala vjen? Domethënë si do zgjidhet kjo situatë në KLD? Me këtë KLD e cila sipas ju shkel ligjin, promovon gjyqtar të korruptuar, fjala vjen? Po këtë e kanë bërë. Prandaj është domosdoshmëri dhe reformimi i gjithë sistemit. Këtë nuk e them vetëm unë. Këtë e thon të gjithë, e thon partnerët tanë ndërkombëtar. Mjafton të them faktin që jo, nuk në 2 vjet vuri në dyshim këtë, jo, të marrin faktin me qenë. Problemi është se do zgjidhet duke bashkëpunuar me këtë trup. Nuk do bashkëpunoni me këtë trup e cila sipas jush promovon korrupsionin drejtësi, apo do shkrihet këtë trup KLD-je dhe reforma besoj që ndërtimin e KLD-je. Unë besoj që nuk është e gjithë KLD-ja në bllok, këto gjithashtu, individë veçantë që mbajnë peng në përmjet lidhje të tyre korporatiste nuk marrin dhe nuk marrin një qëndrim të caktuar dhe ligjor në Këshillin e Lartë Drejtësisë dhe ka lindur si domosdoshmëri për ta reformatuar Këshillin e Lartë Drejtësisë. Ju thash pak më parë që mënyra e përzgjedhjes së tyre nga gjithë nëntë anëtarëve nga konferenca gjyqësore kombëtare për të ruajtur pavarësinë e gjyqësorit nuk doli rezultative. Pra ju do reformatoni, domethënë sigurisht nëse sot janë 9 anëtar që vinë, mund të jenë 9 prap gjyqtar që zgjidhen nga konferenca, por të jenë me mandat të plot, mos e kenë një sy në KLD dhe një dorë në gjykat për të vazhduar proceset e tyre gjyqësore, mund të jenë nga 9, mund të jenë 11 apo 13, to ka modele dhe forma ndryshme, prandaj kemi thirrur dhe mbi 1000 ekspert vendas dhe të huaj për të marrë modelet e tyre, janë bërë disa. Kjo KLD nuk shkrihet, vetëm reformohet. Do shkrihet. Ne kemi folur, për një reformim të gjykatës lartë dhe të Këshillit Lartë Drejtësisë. Në një nga variantet ose nga propozimet e bëra është që gjykata e lartë duhet të përfshihet brenda Këshillit Lartë Drejtësisë, që do të thotë që anëtarët e gjykatës lartë mos i zgjidhin më kuvendi me propozim të Presidentit të Republikës, por të jenë gjyqtar karrierë në shkallë të parë në apel dhe të vinë në gjykatën e lartë për shkak të karrierës së tyre dhe jo të vullnetit politik, qoftë të presidentit dhe të kuvendit, dhe nëse do pranohet kjo formulë, siç e kanë dhënë shumë vende tjera, sigurisht ju e quani shkrirë, unë e quaj reformim të presidentit të sistemit. Kreu i kësaj i këtij institucioni të ri? Unë mund të them që modelin francez, ku dihet që Presidenti i Republikës zgjidhet nga populli dhe nuk është si presidenti i përcaktuar në kushtetutë nga ne që mund të zgjedhësh dhe me 71 deputet, po i zgjedhur nga populli, ku dihet kompetencat që ka presidenti në Francë dhe reformën e bën në 2008-ën. Ka hyrë fuqi në vitin 2011. Presidenti i Republikës nuk është më në krye të Këshillit të Lartë Drejtësisë, po është kryetari i gjykatës lartë në krye të Këshillit të Lartë Drejtësisë. Apo po donin modelin italian, kur propozimet që bën Këshilli i Magistraturës i dekreton Presidenti i Republikës. Modelet ka të ndryshme, por qenia e Presidentit të Republikës në krye të Këshillit të Lartë Drejtësisë, ku drejton të gjitha mbledhjet, i ardhur nga një forcë politike, të majt apo të djathtë, ku Presidenti i Republikës emëron të gjithë anëtarët e gjykatës lartë, i dekreton anëtarët. Dekreton të gjithë anëtarët e gjykatës kushtetuese, dekreton prokurorin e përgjithshëm, dekreton emërimin e shkarkimin detyrë të gjithë prokurorëve, pra në dorën e Presidentit të Republikës është gjithë sistemi gjyqësor dhe nuk mban përgjegjësi. Të gjejmë një model, një formulë që kushdo të jetë në krye të këtij sistemi të mbajë dhe përgjegjësinë morale, politike, por dhe ligjore. Tingëllon pak si politike, sepse
Unë nuk besoj që presidenti që kemi ne sot, presidenti që kemi ne sot është i përjetshëm dhe ne po i marrim kompetencat dhe po e heqim. Presidenti sot se ka një punim me një president tuaj këtë. Po ne nuk po flasim tonin tatyre të zgjedhur, të zgjedhur nga ju. Ne po flasim. Nëse pyetja ishte që mandatet e gjykatës lartë apo KLD-s që janë në vazhdim, si do zgjidhen ndërprerjet e tyre? Unë besoj që jemi akoma në një fazë ku qoftë komisioni posaçëm apo vetë Ministeri i Drejtësisë nëpërmjet një materiali të plot që ka dërguar fillimisht komisionit posaçëm, por dhe institucioneve të tjera, ku bënte një analizë të sistemit të drejtësisë, janë parashikuar një pjesë e reformës dhe është ky komision i posaçëm, i cili do paraqesë një plan, do thoshë strategjik në kuvend për mënyrën e të bërjes reformës dhe janë ekspertët që po japin dorën e fundit të këtij materiali, që dhe ne të dimë në një apo dy apo tre variante, nëse do ta bënim ne, pastaj s'kishim nevojë për ekspert. Sigurisht që politika do japi dorën e fundit se nuk do ta votojnë ekspertët në kuvend, dhe unë nuk jam dakord me një pjesë të atyre që dëgjoj dhe nga politikanë, që unë ja lë të gjithë dhe ekspertët dhe çfarë thon ekspertët, se nëse unë caktoj dhe ekspertët, jap dhe vinë sjelljes se si do ma sjellim materialin, unë besoj që u besoj me ekspertët, vendas dhe të huaj për ekspertizën që do japim, por në fund fundit do jetë klasa politike, do jenë deputetë ata që do miratojnë në kuvend. Dhe besoj që në këtë rast, duke u konsultuar dhe me partnerët tanë ndërkombëtar, me ekspertizën e tyre, po dhe me qëndrimet që mbajnë, do gjejmë modelin më të mirë për ta reformuar. Ata para kanë shkrirje institucionesh kushtetuese, po. Po nuk besoj. Ekspertët ndërkombëtar në jashtë, domethënë Perëndim nuk është ndodh shkrirje institucionesh si tenë, kështu që po dhe si do të jonë as lindja as Perëndim nuk mund të jesh. Po në ndërprerje do jetë ajo. Sipas këtij vendi, të kthem pak te pyetja ajo që la jeni te dy ndërhyrjet që keni bërë ju në KLD-n aktual me cilën keni përplasje apo keni kundërshti gjatë gjithë këtyre dy viteve. Kemi shkarkimin e zotit Lelçaj dhe zotit Çefa. Të dy janë bërë me komision hetimor. Pra, politika niste 5 vjetë, ngre komision hetimor parlament, thot s'ke vajtur në punë orar, edhe mjafton dhe kaq. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese për zotin Lelçaj, që e quan jo ligjor krimin e komisionit hetimor për antarin e KLD-s. Dhe çështja është një gjykatë administrative, mos qofshë i gabuar, dhe aty është bërë pezullimi, kërkohet pezullimi i vendimit të kuvendit. Deri në një vendim përfundimtar, pra që jemi drejt rikthimit të drejtës ti për të rikthyer në vendin e punës. Keni një koment për këtë? Po sigurisht që komenti im dhe fjala ime është e hapur, është publike. Qëndrimi i qoftë që ka mbajtur në Këshillin e Lartë Drejtësisë, po dhe qëndrimin publik, të dy anëtarët që ju cituat ishin emëruar nga kuvendi, pra nuk vinin nga konferenca gjyqësore kombëtare, nuk ishin gjyqtar, ishin zgjedhur nga kuvendi në legislaturën e kaluar, nuk po ushtronin detyrën e tyre, pra të shkelje që i gjeti dhe komisioni hetimor parlamentar, i cili është një komision i bërë tashmë publik, me vendim publik dhe me vendim publik të shkarkimit. Ju ndryshua nga dhe ligjit, zoti ministër, për këtë punë. Me dhe në që antarë dhe këtës shkarkohen të kuvëndit, shkarkohen nga kuvëndit. Në shdo rast, kjo është në shdo rast, duke si logike për zgjedhje qastit, është në emergjendë kështu politike. Në shdo rast, nëse një person emrohet për disa kushte dhe cilësit të caktuar, sigurisht duhet parashikuar dhe mënyrën e shkarkimit të dorëheqjes të tyre. Në rastin e fjalë, ata që e këshën bërë ligjin, ishin treguar aq të kujdesshëm, sa vetëm të emëroheshin dhe mos kishin asgjë. Dhe ne morëm as më shumë as më pak, morëm përcaktimin që është bërë për shkarkimin e anëtarëve të gjykatës lartë dhe e vëmë si dispozit në rast të sjellje që diskreditojnë rënd pozitën e tyre në shkeljen e ligjit për paaftësi. Këto kemi vënë. Gjykata kushtetuese në vendimin e saj thotë që duhet të reformatuar kjo mënyrë, domthonë ky nen i veçantë i bërë nga parlamenti, sigurisht që këtë vendim është pjesë e reformës, këtë nen të veçantë do ta reformatojmë dhe do zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Duhet të kthehet në punë, duhet të kthehet në punë zoti Lelçaj. Ju lutem, në asnjë rast gjykata kushtetuese as vetë zotrin nuk e kanë kërkuar që të kthehen në punë. Zoti Lelçe e kërkon tërë ditë. Pa, kjo është që tjetër, kërkojnë ata, do të zbatuar ligjin. Unë besoj që ju thatë vendimin e gjykatës kushtetuese. Po, dhe çështja e gjykatës administrative. Sipas, të lutem, nëse do lexoni për zërbalin e mbledhjes fundit të Këshillit të Lartë Drejtësisë,
Këtë më ka kërkuar dhe Presidenti i Republikës që unë, si Ministri i Drejtësisë, çdo të njëjtën parlament, ti kërkoj parlamentit që të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Normale duket. Përgjigja ime, që po them dhe ju, nuk jam aq naiv. Dhe as, jo unë, pas një jurist me formimin më elementar, të guxoj të dalin në kuvend dhe të thotë të zbatojët një vendim që nuk ka objekt për të zbatuar kuvendit. Përveç se ndryshimin e këtij neni të ligjit që gjykata kushtetuese nuk e pa në përputhje me kushtetutën. Jo, ju jeni jurist, po ju e dini dhe historinë e ju të lutem. E zotit ish prokurorit Bigjirin Sollaku që fitoi e zotit Rakipi që fitoi të drejtën nga gjykata kushtetuese. Sot e kësaj dite precedent. Të lutem. Në një vendim ka pjesën hyrëse, përshkuese, arsyetuese dhe dispozitivin ka dhe objektin. Pra në asnjë nga ato raste që thonë ju, në gjykatën kushtetuese nuk e detyron kuvendin sot që të kthej ata dy. Dhe besoj se e mbylli. Gjykata kushtetuese është gjykata më e lartë. Gjykata më e lartë po zbatojnë, po çfarë do të zbatojnë? Kuvendi dhe detyrimet e saj, vendimet e saj janë ligje. Nëse eni mund ta gjej vendimin ku thot që të kthehen ata dy dhe nuk e kthejnë kuvendin, përgjithësia është jonë morale, politike, po e deshët dhe ligjore. Por nuk ndodh. Dhe ju thatë pak më parë që zoti Leça është drejtuar gjykatës administrative. Të presim dhe vendimin e gjykatës administrative në shkallë të parë në apel dhe në kolegjin administrativ të gjykatës së lartë. Dhe si ko... për po ju thatë për dy gjëra që janë të ndryshme. Për gjësi ligjore. Të lutem, thatë për dy gjëra. Politike ka morale, po flisim për politike dhe morale tani. Po dhe ligjore. Që vetë gjykata kushtetuese, po ligjore sepse ka administrativ janë në proces. Por nuk ka vendim. Sa kohë është në proces, nuk ka një vendim. Se ju si kujtoni, zoti Leça apo zoti Cefa nuk kanë qenë aq të përgatitur sa ta kuptojnë kërkesën që bën në gjykatë kushtetuese dhe në gjykatë administrative. Është një kërkesë tjetër, që gjykohet në një gjykatë tjetër, kur të marrë vendimin do ta shikojmë dhe do ta zbatojmë. Por nuk mund të bashkosh sot gjykatën, vendimin e gjykatës kushtetuese me atë që ndodh s'ka ndodhur akoma në gjykatën administrative të shkallës parë. Besoj se ju nuk do t'i bashkoni këto dy gjëra. Këtë i thash dhe presidentit. Te i thashe presidentit që të lutem mos i bashko, të lutem mos ma kërko këtë që unë të dalë në kuvend. Nëse presidenti ka një mik në opozita apo në mazhorancë që mund ta kërkoj, po unë si ministër nuk do guxoja që të kërkoja diçka që nuk ka ndodhur, nuk ka një vendim që të kërkoj të ekzekutohet nga kuvendi. Nuk do guxonte kuvendit, mos zbatonte një vendim të gjykatës kushtetuese në rastin e fjalë. Por nuk mund të ndodhë që presidenti i Republikës në çdo takim i merrë këta dy në mbrapa për të thënë këtu i kam unë gati. Dhe nuk mund të ndodh në asnjë vend. Fakti publiku nuk e di. Nuk mund të ndodh në asnjë vend që presidenti i Republikës, dhe pse ka një vit, nuk e emëron zënë sekretarin e Këshillit lart drejtësisë, për shkak të ndryshimit të ligjit. Të njëjtën gjë ka bërë presidenti i Republikës edhe ai i kaluar, të njëjtën gjë ka kërkuar opozita sot me mazhorancë e dieshme bashkë me presidentin e Republikës që nën kryetari i Këshillit lart të drejtësisë zgjidhet nga antarët e zgjedhur nga kuvendi, sepse ka një vendim gjykatës kushtetuese që nuk mund ta zgjedhësh ti një antar të Këshillit lart drejtësisë, i cili është me kohë të plotë është gjyqtar. Pra është e zgjidhur, nuk ka dashur, nuk do dhe gjendja është kjo që është. Prandaj është domosdoshmëri. Si do ta zgjidhni pra? Si do ta bëni pjesë të reformës? Le ta nisim këtu. Po bësh një fjalë për fjalën. Nuk do të jetë president. Nuk do të jetë president. Nuk ka të bëjë edhe një. Ju lutem, nuk ka të bëjë me presidentin. Pra është e gabuar që ministri i drejtësisë apo dhe presidenti sot të mendojnë që do të përjetshëm. Unë nuk di që presidenti është i përjetshëm, ka një mandat të caktuar dhe nuk besoj që do t'i ketë këtë. Përkundrazi, presidenti i Republikës atë që filloi në tetor të 2014 duhet ta vazhdonte, të ishte pjesë e reformës, sepse ky vend ka nevojë dhe për presidentin e Republikës, ka nevojë për të konsultuar me të, për të qenë ai në pararojë të gjithë kësaj reforme, sepse shikon sistemin nga brenda. Dhe shikon se si funksionon. Është i sistemit apo i personave? Presidenti është që... institucion apo është një person? Unë besoj që sa herë vjen ka një kafë, një emër tjetër. Unë besoj që ky lloj sistemi nuk ka funksionuar dhe duhet të reformuar. Ky lloj sistemi ku presidenti është në krye të gjithçka dhe nuk mban përgjegjësi nuk ka funksionuar. Ata ndryshojnë kompetencat e presidentit. Po sigurisht janë deri te ndryshimet kushtetuese. Nëse do të quajmë reformë, nëse do të bëjmë ndryrime 2-3 nene apo 5 nene, të cilat realisht duhen bërë, sepse mirë funksionon sistemi. Ai është tema e pjesës së dytë të emisionit. Unë besoj që edhe kushtetuesi zoti ministri do të dorë përgjigje konkrete. Varianti mazhorancës parashikon që presidenti do të jetë apo nuk do të jetë kryetari i QTD-s. Sepse kur të ulen në komision fjala vjen, mazhoranca ta ket le të themi variantin e saj. Unë nuk besoj që mazhoranca ka një draft të përcaktuar. Ne nuk kemi rënë në këtë kurthin e propozimeve. Nuk keni propozime. Këtyre propozimeve sigurisht kemi lënë ekspertët janë në komision e posaçëm, nuk janë pak, po janë vendas dhe të huaj, dhe besoj që propozimet e tyre, fatmirësisht, kemi dhe pjesën e opozitës që do jetë
brënda këti komisionit të posaqëm, me numër të barabart, po me votën dy fishtet kryetarit, për mos të blokuar procesit, dhe besoju që kur të apin letrat në tavolin, gjithse cila nga palët, do ketë një variant, si pas ekspertve, dhe do shikojmë gjithse cilin, se do, apo nuk do të bëjë reformë, do të mbaj peng sistemin e drejtësisë në përqëllimet e veta politike, apo realisht ka vullnet dhe do të reformoj sistemin e drejtësisë. Ne po flasim edhe për një reformë rinjësore kushtetuese. Mandatet do ndërpriten, fjala vjen të gjykatës së lartë, të gjykatës kushtetuese, të anëtarëve të KLD-s, mund ta dinë këtë variant? Pra mandatet e cila institucioneve do ndërprisin? Se sigurisht që do këtë ndërprerje mandatet që ju këtë e në kuptuat. Vetëm ose atë në din ekspertit, sepse ne presim të paktën një sugjerim tuaj, në për ju të çfarë do të ishte më mirë, si do të ishte më mirë. Përsa po flasim për reformë kushtetuese, parashikoni dhe ndërprerje mandatet kushtetuese. Unë besoj që komisioni i posaçëm ka disa nën komisione, që është ai i reformës kushtetuese. Sigurisht që do kemi propozimet konkrete mbi tavolinë që të gjykojmë mbi ato propozime konkrete. Duam apo s'duam ne, janë ekspertë ata që do të thonë. Nëse ne do ta quajmë veten ekspert dhe s'kishim nevojë, i kishim 84 vota dhe mund t'i bënim ndryshimet që 3 muajt e parë, me dorë të hekur po ta doni ju, për t'i ndryshuar, por nuk e kemi bërë, siç pritëm mbi 8 muaj për të ardhur opozita për të votuar kodin në procedurë administrative, sepse i kemi patur 84 vota, i kemi 84 vota, nuk e kemi bërë, derisa erdhi dhe opozita që votoi kodin në procedurat administrative. Ne shikojmë të nevojshëm kontributin e opozitës, jo për shkak të numrave, po si një garanci që reformat e bëra sot do të ngjitë përfshirëse dhe janë dhe afatgjatë. Prandaj kërkojmë përfshirjen e tyre, prandaj kërkojmë ekspertizën e tyre, ekspertëve më të mirë të Partisë Demokratike, po dhe vullnetit politik të Partisë Demokratike për të ardhur dhe për të reformuar këtë sistem. Në moment që ne do kemi nga ekspertët një projekt draft mbi tavolinë, sigurisht mund të jap dhe opinionin dhe gjykimin tim edhe si ministri i drejtësisë, po dhe si jurist. Atë që e kam bërë publikisht, e kam thënë, mendimi im ka qenë që gjykata e lartë duhet të futet brenda Këshillit lart të drejtësisë. Që të kemi një gjykatë karriere dhe të jetë minimum ose as pak ndikimi politikës. Variante, modele ka me 10 vende të bashkimit evropian që mund gjejmë një model t'ia përshtatshëm. Ne kemi zakon që gjejmë një model hibrid, që të cilin ne sajojmë sipas nevojave tona. Këtë e pranonit paktën. Edhe sistemi që kemi sot është një hibrid, i cili nuk ka të ngjashëm simetrik as kusht. Është një produkt hibrid, po duhet të kujtojmë që në momentin që është miratuar kushtetuta në vitin 98, vinim pas zgjarjes së vitit 97 në një moment politik as pak të këndshëm për asnjërin nga palët. Kemi patur një opozitë që nuk e miratoi kushtetutën, doli dhe kundër në referendum po doni, dhe nuk ishte bashkëpunuese me pjesën tjetër të mazhorancës së kohës, dhe sigurisht u gjet një sistem hibrid. Sot jemi në kushte të tjera, në rrethana të tjera, prandaj kërkojmë përfshirjen e opozitës, ekspertizën e saj më të mirë, vullnetin e saj politik më të mirë, sepse ajo duhet nesër në qeverisjen e vendit dhe nuk do kërkojë që të ketë këtë lloj sistemi, dhe nëse janë sot në opozitë janë për shkak të mungesa dhe reforma në sistemin e drejtësisë, faturën më të madhe që ka marrë mazhoranca e kaluar e ka për shkak të sistemit të drejtësisë, ne nuk duhet të marrim këtë faturë dhe sigurisht jemi të vendosur për ta reformuar sistemin e drejtësisë. Zotin Nanqoj, ju keni akuzuar dhe akuzoni shpesh KLD-n këto dy vite që jeni ministër për të qenit korporat që nuk ndëshkojnë gjyqtarët. Pra gjyqtarët e KLD-s nuk ndëshkojnë kolegët vet. Ndërkohë edhe KLD ka akuzuar juve se keni djegur procedime për gjyqtarët për shkak të çuarjes së tyre jashtë afatit. Dhe si rezultat i këtyre dy viteve janë shkarkuar vetëm dy gjyqtarë. Sado që shumë të tjerë kanë dalë me shkelje, ka pasur sinjale dhe akuza nga KLD për gjyqtar të tjerë me shkelje. Si do zgjidhet ky ngërç, pra që kemi akuzat tuaja të ekzekutivit dhe i KLD-s për mos dëshkim gjyqtar dhe institucioni kushtetues i KLD-s ju akuzon juve se edhe ju pengoni dëshkimin e tyre? Në një nga dyshimet që bëm vitin e kaluar, në ligjin për Këshillin e lartë drejtësisë, ishte edhe momenti i kërkesave të procedime, apo çdo lloj kërkese që bënte ministri i drejtësisë, që duhet shqyrtoheshin brenda një muaji nga Këshilli i Lartë Drejtësisë. Vetëm dy kërkesat e mbledhjes kaluar, pra për dy masat që mori Këshilli i Lartë Drejtësisë, ishin depozituar nga ministri i Drejtësisë në Këshillin e Lartë Drejtësisë në 25/11/2014 dhe u shqyrtuan
javën e kaluar. Pra, mbi 8-9 muaj nuk u shqyrtua kërkesa e ministrit të drejtësisë. Ku ligji shprehimisht dhe ndryshimi është bërë që kërkesa futet brenda një muaji dhe votat i ka KLD-ja, nuk i ka ministri, sepse në të kaluarën kishte ndodhur që kërkesat e ministrit liheshin sirtar dhe nuk futeshin në rendin e ditës nga presidenti i Republikës. Kush më ka emra konkret se ne gjithmonë flasim për shkelje, po emra ka? Kë fajsoni ju për shembull? Po ju si mendoni, si funksionon kështu i lartë? Më vjen shumë, po ja si opinion do të dim mendimin e qeverisë, mendimin tuaj të ministrit të drejtësisë. Pra ka akuzon ministrin e drejtësisë konkretisht për pengesë në KLD? Kërkesa e bërë nga ministri i drejtësisë 25/11 u fut në rendin e ditës në mbledhjen e kaluar. Kaq mjafton për ta. Por asi tjetër që ju nuk e keni çuar në atë. Kemi publikisht, ndonë ta kanë dalë publikisht, por nuk ka asnjë. Ju keni dje gafatet. Në tre dosje që kanë humbur në Ministrinë e Drejtësisë, për materialet e humbura, un kam bërë kallëzim si ministri i Drejtësisë në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor të Tiranës, sepse fatkeqësisht nuk e ka marrë me inventar Ministrinë e Drejtësisë si ministri që do zgjon detyrën ministri, duke vënë mbi tavolinë dosjet e punës, mangësitë objektivat e të kaluar, sepse kemi një qeveri që i dorëzon detyrën tjetrës, dhe ministri do të rinë detyrë dhe dorëzimin e detyrës për çdo arsye dhe në përputhje edhe me kushtetutën, dhe unë kam gjetur policin të dera. Pra, mora një ministri pa inventar, në moment që kam inventarizuar vetë punën e ministrisë, më rezultoi që tre dosje, një e ministrisë drejtësisë dhe dy të ardhura nga Inspektorati i Këshillit Lartë të Drejtësisë, nuk ekzistonin në Ministrinë e Drejtësisë. Dhe kam bërë kallëzim, kam bërë një hetim administrativ dhe kam bërë kallëzim në Prokurorinë e Tiranës. Kam informuar dhe Këshillin e Lartë të Drejtësisë që këto tre dosje nuk janë dhe besoj se nuk është përgjegjësia ime. Në gjitha rastet e tjera brenda fatit një vjeçar i kam dërguar gjitha dokumentacionin në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Ai ka marrë apo s'i ka marrë parasysh, unë nuk mendoj që Këshilli i Lartë të Drejtësisë është një magazin apo një zyrë notariale që çdo kërkesë që shpjegon ministri duhet ta miratojë. Jo, por është e detyrueshme. Po kuptojmë çfarë do të bëni me KLD-n, do bashkëpunoni, do ta shkrini si strukturë dhe këto janë mesazhet që vinë në Vasili Studio Hapur, është pyetje të gjithë teleshikuesve në faqen tonë Facebookut. E përsërisë edhe një herë, në Vasili Studio Hapur duan të jenë të qartë, çfarë do të bëni me KLD-n, pyesin qytetarët. Do ta shkrini si strukturë, do bashkëpunoni, do ekzistojë kështu siç funksionon sot apo në një formë tjetër? Unë mendoj që sot quhet Këshilli i Lartë të Drejtësisë, në një vend tjetër quhet Këshilli i Magistraturës. Pra, modelet janë të ndryshme. Nëse themi do e reformojmë, sigurisht që do marrim modelin më të mirë për ta reformuar. Ju e quani shkrirje, unë them përdor një gjuhë pak më të moderuar, do them reformim, po për sa kohë themi që Gjykata e Lartë do përfshihet brenda Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ju e quani shkrirje, prerje mandatesh, është çështje juaj. Nëse ne mendojmë që është jona, çështje e gjithëve. E të gjithëve, po pra, nëse e lëm sistemin siç është dhe jemi të kënaqur me këtë lloj sistemi, ta lëm pa e prekur. Dhe përgjegjësia është e imja si ministër, është e dy tradhtarë të Këshillit të Drejtësisë, po largohemi ne dhe janë zgjidhur problemet. Por unë mendoj që çështjet janë më të komplikuara. Do të prisni këto mandate. Unë thash do ta reformojmë. Do ta reformojmë. Dhe përfshirja e antarëve gjykatës lartë në Këshillin e Lartë të Drejtësisë sigurisht që quhet reformim. Quhet dhe marrja e modeleve nga më të mirat, ju e dini që gjithë antarët e gjykatës lartë zgjidhen për një mandat 9 vjeçar, nuk japin llogari kërkujt. Duhet që të mungojnë 6 muaj ata që mund të kërkosh të largosh nga detyra, se po munguan 5 muaj e 25 ditë as nuk e fillon dot procedurën. Kur për gjyqtarët, të lutem, kur për gjyqtarët e shkallës parë dhe të apelit, nëse mungojnë 7 ditë pa arsye, sigurisht fillon procedura për shkarkim. Ata do të mungojnë 6 muaj. Ka një problem nga sa thënë. Kjo KLD e shkrirë bashkë me gjykatën e lartë, do bëjë sërish emërimet e gjyqtarëve. A nuk kemi të njëjtin konflikt që ju sa po thatë për KLD-n aktuale, që ata janë të ardhur nga konferenca gjyqësore dhe kanë një dorë në gjyqësor, një dorë në KLD? Unë fola që Këshilli i Magistraturës, ose Këshilli i Lartë i Drejtësisë, mund të jenë me kohë të plotë. Nuk janë 15 antarë, mund të jenë 11, mund të jenë 13, mund të jenë edhe 17. Dhe mundet që antarët e Këshillit Lartë Drejtësisë, jo të gjithë do zgjidhen nga konferenca gjyqësore, por nëse sot ne kemi 9 antarë që zgjidhen nga konferenca dhe kryetari i gjykatës lartë janë 10, pra në 15, 10 janë gjyqtarë, e kuptoni modelin që ne kemi. Nesër mund të jenë dhe 6. 5 antarë, 6 antarë me kotë plot plus jo, gjyqtarë. Jo, të gjithë mund të jenë me kotë plot, por nuk mund të zgjidhen të gjithë nga konferenca gjyqësore kombëtare. Pra, një formulë mikse që 2 apo 1 mund ta zgjidhë presidenti i Republikës, po mund të jetë gjyqtar. 2 mund t'i zgjedhë
kuvendi. Dy mund të vinë propozime nga avokatura, nga dhoma kombëtare e avokatisë, pra modelet janë të ndryshme. Nëse ju ja u theun një model dhe thot ministri e tha dhe për inerci pala tjetër thot e tha ministri, ne po themi modelet janë të ndryshme. Ju thoni që do të hiqni presidentin. Presidenti francez që është ka qenë në kryet të Këshillit të Magjistraturës zgjidhet nga populli dhe ka hequr dorë nga kompetenca për të qenë në krye. Pra modelet Republikë Presidenciale është po pra, është në një Republikë Presidenciale, një presidenti i Republikës që kishte këtë të drejtë, që ishte pjesë dhe drejtonte Këshillin e Magjistraturës nga viti 2008, që është bërë reforma, duke filluar dhe hyrë në fuqi në 2011, nuk është më pjesë e kësaj. Pra modele janë të ndryshme për të marrë modele të ndryshme për të implementuar nga vendet më me sistem gjyqësor të konsoliduar. Vazhdoni na dërgoni pyetjet tuaja në Eni Vasili Studio e Hapur. Kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Rikthehemi në Studion e Hapur. Drejtësia është treha e fundit e të gjithëve, atje ku duham të shkojmë për të gjetur fjalën e fundit, të drejtën tonë. Por çfarë po ndodh me këtë reformë për një sistemi deri tani me perceptimin më të lartë të korrupsionit? A do të arrij kjo reformë është shumë përfolur, por që më në fund duket sikur ka filluar seriozisht paktën nga politika të zgjidhë problemet më të mëdha që ka ky sistem? Dhe në fakt, a duhet prekur kushtetuta për të prekur të paprekshmit? Deri tani në fakt, zoti ministër, prekjet e kushtetutës kanë rezultuar jo të shëndetshme. I referohem sidomos ndryshimeve të fundit me një mazhorancë shumë të gjerë të vitit 2008 mos gaboj, të cilët kanë sjellë një problematikë të gjithë pranuar. Ministri ka qenë në greve pra dhe kështu që ka të lehtë. Po, ministri vet LSI-a, zoti Meta kanë keni qenë në greve urie për pikërisht për të mos prekur kushtetutën atë kohë. Parimisht, a duhet jemi shumë kujdesshëm kur i afrohemi kushtetutës për ta prekur? Po sigurisht që nuk është lehtë të prekësh ligjin themeltar. Me një kohë të shpejt, të pa konsultuar. Unë besoj që kemi kohë që po konsultohemi me shoqërinë civile, me publikun, me partnerët tanë ndërkombëtar, brenda sistemit, dhe ka ardhur sidomosdoshmëri qoftë ndryshimet kushtetuese. Nëse duam ta reformojmë sistemin, nëse duam ta lëmë siç është, nuk ka nevojë të prekim dhe kushtetutën. Por nëse duam të vëmë në thelb të reformimit, detyrimisht do të bëjmë dhe ndryshime të kushtetutës. Dhe besoj që garancia këtë radhë nuk është të bëhet midis dy forcave politike që duan të asgjësojnë një forcë të tretë politike për ta përjashtuar nga skena politike. Besoj se këtë kishte ju parasysh në ndryshimet e 2008-s, të dyja ran dakord, të dyja nuk bën ai marrëveshje të noteri, po u pan sy me sy për të eliminuar një forcë të tretë që ishte në rritje siç është Lëvizja Socialiste për Integrim dhe bën ato ndryshime, të cilat nuk referuan të suksesshme për politikën. Në rastin e fjalë, ne kërkojmë të ndryshojnë në kushtetutë ato nene të cilat do na lejojnë dhe do na bëjnë të mundur reformimin e sistemit të drejtësisë. Dhe për këtë kemi rënë të gjitha palët dakord me ekspertë vendas dhe të huaj dhe besoj që garancia e kësaj reforme është Komisioni i Venecias, garancia e kësaj reforme është misioni Euralius 4, garancia e partnerët tanë ndërkombëtar me të cilët konsultohemi, hapat hedhin të matur, por të sigurt për ta reformuar sistemin e drejtësisë. Dhe nëse duhet prekur kushtetuta, sigurisht që do ta bëjmë, se nuk është tabu. Është bërë në atë kohë që u thash në vitin 98, janë bërë ndryshimet më vonë, dhe nëse është momenti, duhet bërë për ta përmirësuar sistemin e drejtësisë. Nuk është ndonjë tabu për ta prekur dhe kushtetutën. Por nëse e bëjmë në mënyrë të njëanshme, sigurisht mund të ketë pasoja. Nëse e bëjmë të konsultuar me ekspertë më të mirë, vendas dhe të huaj, me partnerët tanë ndërkombëtar, me një vullnet politik të mazhorancës dhe të opozitës, sigurisht që nuk ka asnjë lloj problemi për ta prekur kushtetutën. Sipas jush, zoti ministër, a do preket edhe mënyra e zgjedhjes së prokurorit përgjithshëm? Dhe ju jeni për një mënyrë zgjedhje nga parlamenti siç është sot apo nga gjyqësori siç flitet? Personalisht në qendrimet e mia publike, po edhe në fjalën time në kuvend të cilën mbata për programin e qeverisë dhe për Ministrinë e Drejtësisë, kam theksuar që në shtator të 2013 që ne do reformojmë zyrën e prokurorit të përgjithshëm. Ju e dini sot që Këshilli i Prokurorisë është një këshill konsultativ, ku në përbërje ka 7 antarë, 5 antarë janë prokurorë që zgjidhen nga konferenca e përgjithshme e prokurorëve, një antar caktohet nga Ministri i Drejtësisë dhe një nga Presidenti i Republikës. Është organ këshillimor dhe prandaj u thash pak më parë
që gjitha emërimet, transferimet, ngritjen detyrë, pavarësisht nga përmirësimet që janë bërë këtij këshilli nëpërmjet urdhrave të brendshëm, por në thelb ligji përcakton që është organ këshillimor pranë zyrës së prokurorit të përgjithshëm dhe emërimet bëhen me propozim të prokurorit të përgjithshëm nga presidenti i Republikës, është një organ teti centralizuar dhe kemi thënë që do ta reformojmë. Ekspertë të ndryshëm japin variante të ndryshme, modelet janë ndryshme në vende të tjera. Është çështje e ekspertizës dhe e klasës politike, nëse do që zyrën e prokurorit të përgjithshëm të bëhet me propozim të ministrit dhe të emërohet nga Këshilli i Ministrëve siç kanë shumë të tjerë, të jetë në këtë mënyrë siç është për të patur garanci më të madhe dhe të propozohet qoftë nga presidenti, qoftë nga dikush tjetër, po të jepet pëlqimi nga kuvendi, pra modelet janë të ndryshme. Nëse do arrim të ndryshimet kushtetuese, sigurisht do shikohet dhe ky aspekt i zyrës së prokurorit. Për cilë jeni? Për ta propozuar ministri i drejtësisë, të marrë ekzekutivi. Unë do doja të merresh një nga variantet e vendeve të Bashkimit Evropian, kur zyrën e prokurorit të përgjithshëm e ka brenda Këshillit lart të drejtësisë. Apo po ju marr modelin francez, ka një këshill të lartë të magistraturës për gjyqtar dhe një për prokuror, po nuk e ka prokurorin, këshillin e prokurorisë, një organ konsultativ, që konsultohet dhe fjala konsultim e dini shumë mirë se cili është efekti i tyre. Kemi ardhur një moment për ta decentralizuar prokurorin, por thash jemi të kujdesshëm për organin e akuzës me këtë sistem gjyqësor që kemi. Jemi duke në konsultuar me ekspertët dhe besoj brenda një kohë shumë të shpejtë edhe për organin e prokurorisë, do e kemi letra të hapura mbi tavolinë, cili do jetë modeli. Ky që është apo do ta reformojmë duke thelluar atë? E prek mandatin e zotit Dalla këto ndryshime, e prekin? Unë besoj që kur flasim për reformim, ju më njëherë të ndërprerë mandat, a thua sikur e kemi një vend pune për prokurorin, për presidentin apo dhe për anëtarët e Këshillit të Drejtësisë. Po flasim për një gjë madhore, reformimin e gjithë sistemit të drejtësisë. Nëse do ketë ndonjë mirë, kanë një emër këta në fund, kështu. Po emri nuk jau ngrojnë. Ka dhe një afat. Asja o modifikojnë, asja o reformojnë. Ka dhe një afat kor. Pyetja mund jetë gazetareske, por nuk është se nuk qëndron. Ne po themi që nuk ka qenë ky qëllimi. Nuk ka qenë ky qëllimi që do ta. Sigurisht, jemi në mbjasim për këtë që s'keni këtë qëllim, të hiqni zotin Lalla, po mandati i tij nëse ndryshon mënyra e zgjedhjes prokurorit përgjithshëm. Preket apo jo, se mund të jetë një nen tranzitor që e lë në detyrë e shndron. Po flasim, jeni tre hapa para asaj që do ndodhi nga ekspertët. Kur të hapim letra në tavolin, do gjykojmë se cili është varianti më i mirë. Do gjykojmë për individin dhe për të marrë pagën ky individ. Do gjykojmë për ta reformuar gjithë sistemin e drejtësisë për të dalë nga ky ngërç që ne kemi, që ky sistem nuk na funksionon, qoftë për shkak të emrave që janë brenda, po themi nuk funksionon sistemi. Po të ishte për emrat, siç kanë bërë majorancat e kaluara, një komision për ta hequr prokurorin. Edhe prokurorin e fusin këtë. Unë besoj që reformimi është për gjykatën e lartë, për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, për shkollën e magistraturës, për konferencën gjyqësore kombëtare, për zyrën e prokurorit të përgjithshëm dhe për reformimin e gjykatës kushtetuese. Besoj se këto janë pikat e kësaj reforme. Kushtetuese çfarë përfshin? Se çështja e prokurorit e kuptuam, por gjykata kushtetuese çfarë do? Nëse do ndonin mendimin tim ose atë që un kam cituar në kuvend, kam thënë që kjo gjykatë me ligjin që ka, me emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese nuk funksionon si duhet. Pra emërimet e tyre janë politike, nuk ka kritere të qarta. Në ligjin për gjykatën kushtetuese nuk ka ndonjë kufizim të qartë se kur do të shpallet vendimi, së bashku me arsyetimin apo jo. Pra ju shikoni sot se si funksionon, që shpallet dispozitivi dhe arsyetimi presim 6 muaj apo një vit që ta shpalli gjykata kushtetuese. Pra, nëse do jepet vendimi, duhet me pjesën e arsyetuar që ne ta dimë. Pra, vetë sistemi jepet një vendim dispozitivi dhe presim me 6 muaj apo dhe një vit apo dhe 3 muaj për të parë se cila është arsyetimi i gjykatës kushtetuese për ta zbatuar institucionet të veçanta të shtetit. Një problem i gjithë pranuar në sistem është pikërisht çështja e korrupsionit dhe ai modeli pandushkueshmërisë brenda këtij sistemi. Nëse deri tani ju thatë që ne do të presim ekspertët sa i përket formulave për reformatim, shkrirje, ndërprerje apo jo mandatesh të këtyre institucioneve kushtetuese, ekspertët tashmë janë shprehur sa i përket korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Ekspertët pranë Komisionit të Posaçëm Parlamentar kanë hartuar dhe një raport analitik
kur sigurisht që kryelajmi i saj ishte, le të themi shifra prej 100 deri 300 mijë euro që duhet paguani gjyqtarët apo prokurorët për t'u transferuar në Tiranë apo për t'u emëruar në këto detyra. Pyetja ime është kujt ja u japin këto para gjyqtarët dhe prokurorët? Se ekspertët janë shprehur që ata paguajnë për t'u transferuar në Tiranë, paguajnë për t'u emëruar në detyrë, këto para kujt jepen? 300 mijë euro që përmenden në raport. Kujt janë dhënë? Nuk besoj që e thënë nga ekspertët është në këtë mënyrë si e thoni ju, sepse nëse kanë vjeni, du të bëni kalëzim. Është publikuar rasin, raport në fakt. Është publikuar në media dhe po ku fshihen mbas ekspertët mund të thonë depozituar pas kur të fshihen mbas ekspertët mund të thonë shumë gjëra, mund të citojnë individ të veçantë. Sigurisht që ajo që është shqetësuese është që korrupsion në sistemin e drejtësisë ka, këtë se ka fshehur askush. Dhe nëse doni ta dini, në nismat e mia të para si ministri i drejtësisë, ka qenë lufta ndaj korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Ka qenë një portal antikorrupsion i ngjyrë fillimisht. Ju utoroshë në fakt. Jo, nuk kemi tërhequr në asnjë moment. Përkundrazi, sot ai portal është unifikuar dhe një portal që ekziston për të gjitha ministritë, për të gjitha institucionet. Besoj se kaq do të keni informacion se si funksionon portali i dieshëm i Ministrisë së Drejtësisë. Sot është bërë unik. Stop korrupsionit. Ishte dakord, po, se portalin e përdorin jo, lajtë persona sa mund të përdorin. Jo, lutem. Pytja e blushtë një shumë interesantë, pra, se që ka brenda sistemit jemi dakord. Ku po tani ta i qojnë jashtë sistemit parat, ku i qojnë? Ta vazhdoj? Në tënë, si funksionon si formullë? E para në përmjet portalit, kërkoja të sensibilizojnë shoqërinë, që mos rinde indiferent, shoqërinë civile, mediat, të denonconi rastet kësaj natyre, dhe besoni që rasti parë në nëntor të vitit 2013, mbas publikimin të këtij portalit dhe konferencës antikorrupsion që është bërë në 15 nëntor, duke ftuar partnerë të ndërkombëtar për sensibilizimin e shoqërisë të institucioneve legjislatuese, kemi arrestimin e parë të një gjyqtari të PUK-s në fund të muajit nëntor të vitit 2013. Ne nuk u ndalëm vetëm te sensibilizimi, por ka qenë një projekt ligj i propozuar nga Ministria e Drejtësisë për të bërë ndryshimet përkatëse në kodin e procedurës penale, ku rastet e korrupsionit mos të hetoheshin nga prokuroritë e zakonshme, por të hetoheshin nga prokuroria dhe gjykoheshin nga gjykata e krimeve të rënda, me të njëjtin ritëm, me të njëjtin intensitet, me të njëjtin forma dhe metoda, siç luftoheshin banda dhe organizatat kriminale. Dhe ky ka qenë qëllimi ynë për të ndryshuar kompetencën lëndore të rast të lutem të bëj. Po kjo çfarë bën? Po çfarë keni bërë? Po kërkon mua si ministër, mos më kërko si ministër që të dal në rrugë dhe të kap punë personave të tjerë. Si ministri i drejtësisë, jo, duke pyetja ime ishte në tjetër sens. Duke parë analizën e sistemit, ishte ku paguajnë gjyqtarët dhe prokurorët për do të përgjigjen pra, do t'i përgjigjen. Po. Qose ma bën pyetjen 360 gradë dhe unë ashtu do bëj përgjigje. Jo, pyetja është vetëm për drejtë. Është vetëm për drejtë. Domethënë, më citove diçka që unë nuk kam dieni. Pyetja është 360 gradë dhe unë po ta kthej përgjigjen 360 gradë. Domethënë, unë jam interesuar të di si funksionon formula, domethënë kjo formulë e fashme e këtij korrupsioni, që fillon që nga emërimi i gjyqtarit, që sipas ekspertëve paguajnë 100 deri 300 mijë euro dhe këto para më vonë ndoshta i paguajnë si fillim paradhënie për të marrë. Nuk e mohon që paguajnë. Nuk e di. Nuk e di. Paguajnë në KLD. Këto para? Sepse KLD-ja është ajo që... KLD-ja apo e politikën, se nuk e di. Në KLD-ja një 15 antarë. I paguajnë të 15 antarëve, ky gjyqtar 300 mijë euro apo 500 mijë euro, sa është përfitet në media? 500, unë besoj që ata që janë ekspertë dhe kanë thënë këtë shifër, thirrin në studio, qoftë dhe përballë jush dhe përballë nesh, që të japin detaje më të thellësishme. Kam pasur diçka që ju thatë pak më parë, që katër antarë të gjykatës së lartë atë ju, nuk u plot, domethënë vendet e katër antarëve të gjykatës së lartë nuk u plotësuan pasi ishin premtuar personave të tjerë. Kjo është ndoshta një denoncim për një... Jo, se thash kështu. Pra, do t'jeni sakt në atë që kam thënë. Unë nuk kam thënë, antarë të këshillit lartë të drejtësisë promovoni veten e tyre dhe vendet vakante që ishin në gjykatën e apelit të Tiranës, këtyre ishë premtuar për të ardhën gjykatë, për t'i përdorë dhe për të votuar. Dhe ne këtë bëm një përcaktim të sakt ligjor, që antarët e këshillit lartë drejtësisë gjatë kohë ushtrimit detyrës, por dhe një vit nëse hapin dorat, dhe një vit mbas mbarimit të detyrës, nuk kanë drejt të ngrihen në detyrë. Dhe vendet janë akoma vakante, ndryshimi i ligjit u bë, dhe këta antarët e këshillit lartë drejtësisë nuk mundën që të vinë nga shkallë e parë të vinë gjykatën e apelit. Ju lutem, një rast që ka qenë, që ka kaluar në këshillin e lartë të drejtësisë, ka vatur për dekretim të presidentit të Republikës, nuk e ka dekretuar, për shkak
të presionit pozitiv të partnerëve tanë ndërkombëtar. Nuk dha asnjë arsye presidenti i Republikës, sepse nuk e dekretoi. Ai vazhdon të jetë antar i Këshillit të Drejtësisë, është profesor, është i nderuar, nuk i dha pëlqimi presidenti, nuk e dekretoi për shkak, do të thoshë prap, të një presioni pozitiv që bën partnerët tanë ndërkombëtar, që ju po promovoni antar të Këshillit të Drejtësisë dhe po prishni gjithë sistemin. Janë vendet akoma sot vaka. Cili është ky antar, zotë ministre? Po tani me emrat. Nuk do pas ka ndryrë ndërkombëtar që ai mos të zgjidhej presion pozitiv i partnerëve ndërkombëtar që presidenti mos ta dekretonte në gjykatën e apelit. Po pra, dhe nuk është dekretuar, nuk ka dhënë presidenti asnjë lloj informacioni dhe shpjegimi sepse nuk e dekretoi. Ai vazhdon të jetë antar i nderuar i Këshillit të Drejtësisë. Po gjyqtar në apel nuk vjen dot sepse po për emrin, se kjo është interesante shumë. Ju a thash, pra ju shpjegova se s'keni të. Ligji për konferencën gjyqësore kombëtare. Ne kemi transparent me media, na e thoni emrin e këtij personi që. Po, është bërë publik, tani do merren për ditë që të ma përdorin ministrin, po përdor emrat për ditë kundra njërit apo tjetrit. Dhe ta vazhdoi të luftë ndaj korrupsionit. Bën ndryshimet përkatëse në kodin e procedurës penale, por nuk u ndalën prapë këtu. Bën ndryshime në ligjin për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, ose si shënjet në Shqipëri, ligji antimafia, kur në rastet e gjyqtarëve, prokurorëve, zyrtarëve tjerë të lartë, këtu sekuestrohet, konfiskohet pasuria, dhe barën e provës nuk e ka më prokuroria e aft apo e pa aft, po e kanë personat të cilët do të vinë para gjykatës me laps dhe fletore dhe të thonë, kjo pasuri e vllajt, e motrës, e gjyshit, gjyshes, vjerrit, vjerrës, të lindurit pas lindurit, është vënë në këtë mënyrë fatura dhe të vazhdojmë me këtë transparencë që nga presidenti i Republikës, te kryetari i kuvendit, kryeministri, deputet, ministra, te gjyqtarët, kryetarët e bashkive dhe të vazhdojmë poshtë. Ligji është miratuar, propozimi është bërë. Vullneti i Ministrisë së Drejtësisë dhe i mazhorancës ka qenë më madh se ç'duhet për kohën. Ka patur akuza ndaj Ministrisë së Drejtësisë që kjo reformë është jakobine sepse po i merr të gjithë, sepse këtu ishte niveli korrupsioni. Dhe sot ne kemi gjyqtar të arrestuar për korrupsion. 20 vjet fritur sot, një nga një, dhe ju dëgjoni lajmet që u kap një me 500.000 apo një me 1 milion, po sigurisht ka filluar që sistemi të funksionojë. Reformat e propozuara nga Ministri i Drejtësisë kanë filluar të funksionojnë, sigurisht që duhet një bashkërendim, bashkëpunim midis institucioneve të tjera legjislatuese, midis prokurorisë. Do të thotë me korrupsionin nuk do merremi në reformën që juve sapo keni nisur, mund ta quajmë të përmbyllur. Pjesa përmirësimi i sistemit parandalon, bllokon rastet korruptive, qoftë emërimeve që bëhen në mënyrë nepotike apo dhe korruptive, se nuk mund ta ndaj. Nëse do kemi një sistem më transparent, sigurisht për shkak të një sistemi të karrierës, sigurisht që do kemi edhe eliminimin e rasteve të korrupsionit dhe nuk do janë ata zarfat që ju përmendët. Por nëse do kisha djeni... Po si do ta bëni praktikë? Si, sepse akoma nuk e kuptojmë. Shikoni, zoti Xhafa në një intervistë të tij thotë, reforma në drejtësi do të kjo reformë do të rëndisë të gjitha sistemet, jo vetëm atë të drejtësisë. Është një tërmet edhe për zyrtarët, edhe për politikanët, nuk është vetëm për gjyqtarët. Ço thos kjo? Po për gjithë kush bën ligjin, nuk është bërë për gjyqtarët. Do të rëndisë të gjitha sistemet. Ço do të thotë? Që do të thotë që nëse institucionet reformohen dhe zbatojnë ligjin, sigurisht që do i trondisit gjithë ata që nuk e përdorin çekiçin, po flas për gjyqtarët, për të dhënë drejtësi, po e përdorin për të futur duart në xhepat e qytetarëve. Do të thotë politikanët mund të trondisin politikën, çfarë thotë kjo? Po sigurisht po politikanët. Ka fjet të politikës lidhur me sistemin e drejtësisë? Unë nuk mund të them fjet. Ne kemi gjetur një sistem. Fje korruptive, ose nuk po... Jo, fje korruptive. Tani mos më quani të përdor termat gazetaresk. Unë do përdor ato terma që janë në kodin penal dhe do mundohem që t'jem korrekt dhe kur ti citoj. Jo, pa diskutim, sigurisht, por nuk do të kemi një shpjegim. Tërmet për zyrtarët dhe politikën. Ço të thotë? Ka thënë kryetari... Po mi pa jetë thotë tërmet, po e them tsunam, dikush tjetër thot lëkundje sismike, nuk e di, kjo është gjuhë e përdor. Do të thotë që reforma duhet e thellë, do t'i përfshi gjitha këto institucionet dhe sigurisht që duke u reformuar ne duam që këto institucionet të jenë bashkëpunuese me njëra tjetrën, pra mos ikin institucionet prokuroria me Ministrinë e Drejtësisë apo me Këshillin e Lartë Drejtësisë apo me Ministrinë e Brendshme, apo po doni dhe me Ministrinë e Financave me Drejtorinë e Pastrimit të Parave apo me Inspektoratin e Lartë të Kontrollit të Deklarimit të Pasurisë, të ikin si dreza paralele, por të mendojnë dhe të funksionojnë me njëra tjetërën për një qëllim të përbashkët, që do të thotë luft pa kompromis korupcionit.
Nëse këto institucione ne i kemi të ngritur, por nuk funksionojnë sa dhe si duhet me njëri tjetrin. Unë mund të them që ne bëm ndryshimin për ligjin për gjykatën e lartë, që antarët e gjykatës së lartë, por të dalë nga kjo gjendje që është futur, ku presidenti pretendon dhe thotë që unë kam të drejtë hyjnore tani, mua më është dhënë kjo drejt, unë do propozoj emrat dhe kuvendi duhet i miratoj. Dhe kuvendi këtë mendon. Dhe thotë kushtetuta më ka dhënë këtë drejtë hyjnore që t'ia pëlqimin. Dhe 7 raste të tjerë. Kushtetuta s'ka hyjnore. Po tani kushtetuta hyjnore derisa dhe kushtetuta hyjnore është për këta që nuk e zbatojnë sa dhe si duhet ligjin. Se të rrezojnë 7 dekrete dhe të bësh të njëjtën gjë dhe ne këtë bëm. Morëm një nga modelet e vendeve, jo një, por janë disa vende të Bashkimit Evropian që kanë një grup këshillimor në përbërje me juristë të shquar. Dhe përdal nga ky ngërç, po do të thoshë kushtetues, se ka dhe vendim gjykatës kushtetuese ku kërkohet lojalitet dhe bashkëpunim kushtetues midis institucionit, presidentit dhe kuvendit. Për sa kohë nuk ka këtë lojalitet, u krijua një dhe grupi këshillor mund të thotë presidentit këto zgjedhje tani do t'i sugjeroj presidentit emrat e gjykatës së lartë. Absolutisht. Bie kompetenca po ska... po vim te drejta hyjnore pastaj nëse ju mendoni kështu. Ju unë mendoj se ju i rrezuat kompetencat i duke i thënë me atë ligj që shikoj zgjidh këta, domethënë kush absolut... ka ardhur ta aplikoj për punë, zgjidh këta, këta vjen për... merri dhe zgjidh nga këta. Ju pra dhe një herë nuk e keni kuptuar thelbin. Ky grup këshillimor, ku në përbërje është kryetari i gjykatës së lartë, i cili në rastin në fjalë është dhe kryetari i këtij grupi, është kryetari i gjykatës kushtetuese, është prokurori i përgjithshëm. Është një antar i zgjedhur nga gjykata e lartë, nga trupa e gjykatës së lartë. Është ministri i drejtësisë dhe kryetari i dhomës së avokatit. Dhe sigurisht që për të ardhur gjyqtar në gjykatën e lartë me një mandat 9 vjeçar, duhen disa kritere. Në ligjin që kemi pa bërë ndryshime të tjera, duhen disa kritere dhe ky këshill këtë do bëj. Do vendosë kriteret të qarta nëpërmjet një sistemi. Presidenti ka zbatuar fara. Thotë un kam kushtetutën. Kushtetuta është mbi ligjin. Tani është e drejta hyjnore e gjithë secilit që ta mendon. Ka kushtetutën e 98-s. E drejta hyjnore. Jo se kushtetuta dhe vendimi i gjykatës dhe vendimi i gjykatës kushtetuese kërkon. Tani vendimin e gjykatës kushtetuese e quajnë drejt kur thotë zoti Lelçaj ka drejt, nuk e quajnë drejt, thoni të shikojmë administrative. E pra kjo është. Ka drejt. Po themi çka ka thënë në rastin e fjalë. Po pra. Mos i ngatrojmë gjërat. Në rastin e fjalë për bashkëpunimin midis institucionit të presidentit dhe kuvendit për rastet e zgjedhjeve anëtarëve të gjykatës së lartë. Vendimi i gjykatës kushtetuese flet lojalitet dhe bashkëpunim kushtetues. E bën ai thotë. Çi do të thotë? I takoj zotin Vasili, zotin Ruçi, zotin Paloka. Po. E bën e kryen ai e ushtron. Nuk u bë këtë sistem. Bëm dyshimet përkatëse në ligj. Kryetari i gjykatës së lartë mlodhi këtë grup këshillimor. U konstitua. U zgjodh anëtarin nga gjykata e lartë. U përcaktuan sakt rregullat dhe rregullore si do funksionojnë. Dhe ne presim Presidentin e Republikës që lista e atyre që do kandidojnë të vitë dhe të vitë e ky grup këshillimor, do bëhet një renditje nga njëshi deri te 100-ta dhe fjalën e fundit ka presidenti, të zgjedhi të parin, të nëntin, të 100-tin apo të 500-tin. Do të kalojë. Ligji flet qartë po, se si do ta bëj. Ja çoni ju i këshilloni që nga këta 100 Jo, nga këta 100, ne mendojmë këta jo, janë më të nga këta 100 që janë në tuf. Ky grup sipas sistemit të përcaktuar qartë për gjithë, do të bëj një sistem pikëzimi, do të vërë nga i parë te 100-ta dhe nuk e ndalon presidentin zgjedhjen edhe këtë 100. Ideja jo është e qartë. Ministër, do të kalojmë nga pjesën e fundit publicitare, do të rikthehemi për minutat e fundit. Ku do të shkojmë me sistemin dhe reformën në drejtësi? Rikthehemi në këtë transmetim të studios hapur dhe jemi në minutat e fundit. Kemi dalur sot të flasim në studion e hapur për reformën në drejtësi që është kryefjala e politikës në këtë ditë të nxehta të korrikut. Do të jetë kështu edhe në gusht, më sa duket edhe në shtator ku shpresojmë të jenë ulur temperaturat e motit, po jo të politikës sa i takon impenjimit në këtë reformë të rëndësishme për gjithë ne. Mbyllim deri në fundit. Zoti ministër, të ndalem edhe një herë pak tek korrupsioni. Të paktën në kancelarit kryesore të Perëndimit, ambasadës së Shëbaz, ambasadora e BE-s kanë bërë thirrje për të çuar jo vetëm për të ndëshkuar gjyqtarët apo prokurorët e korruptuar, por edhe për t'i dërguar ata mbrapa hekurave. Sigurisht që një nga instrumentet që të ndodhë kjo është, më dhe sa i përket Ministrisë së Drejtësisë, e çështja e raporteve të inspektimit, të cilat mund të konstatojnë këto parregullsi gjatë procesit gjyqësor apo gjatë procesit etimor. A ka gati Ministria e Drejtësisë raporte inspektimi
të cilat do të çojnë drejt kësaj rruge, pra drejt ndeshkimit të gjyqtarëve apo prokurorëve të korruptuar. Ose a do ndërmerrni inspektime në parethe, fjala vjen pak të për të evidentuar me emra konkret, sepse korrupsioni ndoshta është shumë pak si abstrakt, por në fakt është thjesht në emër dhe mbi emër konkret, gjyqtari apo dhe prokurori. Për hir të vërtetës, raporti zyrën e inspektimit apo drejtorinë e inspektimit dhe çështjet e drejtësisë në këto një vit e gjysmë nuk e kam ushtruar 100%, për arsye se jam shmangur aty problemit dhe qëndrimit politik që mbahet në këtë radhë, se ministri është njëri politik dhe kam lënë në çdo rast inspektoriatin apo me grupe ekspertësh të inspektoratit të Këshillit Lartë Drejtësisë dhe aty të Ministrisë së Drejtësisë. Sepse kam menduar që në çdo rast mënyrën e funksionimit të sistemit dhe rastet e procedimit gjyqtarëve kanë ardhur si pasojë inspektimit të Këshillit Lartë Drejtësisë, inspektoratit të Këshillit Lartë të Drejtësisë. Por çudia ka qenë që ky inspektorat i dërgonte te ministri i drejtësisë dhe në moment që ministri i kthente prapë përsëri për shkak të procedurës në Këshillin e Lartë Drejtësisë, nuk gjen datë mbështetje që duhet gjenë nga Këshilli i Lartë Drejtësisë. Ju e keni parë që në muajt e fundit ka një intensitet të zyrës së inspektimit pranë ministrit të drejtësisë. Jo më shumë se dje kam nisur inspektim në një gjykatë ku gjyqtari kishte ndryshuar regjimin e burgimit nga burgi i sigurisë lartë për një person i cili në vitin 2014, në shtator 2014, ishte dënuar me 35 vjet burgim për vrasje përgjakmarrje dhe armbajtje pa lejë. Dhe gjyqtari në një më pak se në 10 rreshta i ndryshonte regjimin nga burgi i sigurisë lartë në një burg të sigurisë së zakonshme. Sigurisht që nuk kam hezituar për të dërguar inspektimin dhe për të parë shkeljen e ligjit apo dhe raste tjera korruptive që mund të jenë në rastin në fjalë. Se nuk mundet një gjyqtar për shkak të rrezikshmërisë, një person me rrezikshmëri të madhe shoqërore, me 3 rreshta thotë sjell mirë këto 7 muaj dhe do ta kalojë nga ky regjim burgu i sigurisë lartë një regjim tjetër. Apo rastin e para disa ditëve për dërgimin në një gjykatë tjetër, ku gjyqtarja dhe raporti për inspektim ka ardhur nga kryetari i gjykatës së një rrethi tjetër. Dhe më njëherë kam parë materialin dhe kam reaguar duke dërguar inspektimin, pasi çështja ishte jashtë hedhjes së shortit, çështja ishte hedhur me një emër tjetër dhe rrugës gjyqtare kishte ndryshuar objektin e padisë, kishte ndryshuar palët e padice që me 3 seanca të jepte disa hektar tokë në Bregdet. Apo e rastin para disa ditëve të tjera ku me vendim gjykatë dhe vetëm me dëshmitarin në materialin e parë fillestar që më ka ardhur kam dërguar inspektimin, i kishin dhënë një qytetari 740 hektar. Apo dhe para dy javëve të tjera që prapë një kryetar gjykate dhe gjyqtar njëkohësisht kishin dhënë me disa hektar në Bregdet. Këto janë rastet më të fundit specifike të inspektuara nga Ministria e Drejtësisë dhe sigurisht që nëse Ministri i Drejtësisë për një arsye apo tjetër harron të inspektojë inspektoratin e Këshillit të Lartë Drejtësisë apo dhe anasjelltas, nëse harron inspektoriati për persona që i quhen të paprekshëm në sistem, sigurisht inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë. Po, këto raporte do mjaftoni duke ia çuar vetëm KLD-s dhe presidentit apo do i çoni edhe për ndjekje penale? Në disa raste materialet që vijnë dhe un konstatoj që nuk janë element të shkeljes administrative, ja kam dërguar zyrës së prokurorit të përgjithshëm. Keni gjyqtarë të cilët po jetojnë, keni gjyqtarë të cilët janë arrestuar si pasojë e këtij materiali të dërguar nga zyra e Ministrit të Drejtësisë. Dhe sigurisht që do vazhdojnë në çdo rast duke respektuar dhe duke zbatuar ligjin. Nëse shkelja është administrative, procedurat janë administrative. Nëse nga ekspertët më sugjerohet që shkelja është më than kësaj mase administrative, sigurisht materiale do t'ia dërgoj zyrës së prokurorit të përgjithshëm për të bërë hetime të mëtejshme dhe në jo pak raste nga zyra e Ministrit të Drejtësisë për gjyqtar, prokuror apo funksionar tjerë i janë dërguar materialet inspektoratit lartë të kontrollit të pasurive për të bërë verifikimet përkatëse dhe atë kërkova që në fillim të fjalës time që ka ardhur koha dhe momenti krahas reformës në sistemin e drejtësisë një bashkëpunim më të ngushtë të institucioneve të pavarura që mos ikin si dreza paralele. Nëse ne bëjmë këtë, sigurisht që rezultatet do jenë edhe më të dukshme, edhe më të prekshme dhe lufta ndaj korrupsionit do jetë më efektshme. Mos jetë vetëm në letër. Pra reformat që bëjmë mos na ngelen në letër, po duke kombinuar reformat e bëra me zbatimin e ligjit. Ne kemi filluar
kemi vazhduar dhe do vazhdojmë me respektimin dhe zbatimin e ligjit, me koordinimin me institucionet e tjera ligj zbatuese, për të ndjekur në çdo rast qoftë rastet e korrupsionit që në pamje të parë duket sikur janë shkelje administrative, po kërkojnë një hetim më të thelluar, kërkojnë një hetim me metoda bashkore të hetimit, se nuk besoj që do dalin te rrugë kavajës te ata noterët që janë atje, thotë që unë do të bëj kam këtë rast korruptim. Kërkon institucione të specializuara, të trajnuara për të luftuar korrupsionin në institucionet e larta. Funksionarëve të lartë apo në sistemin e drejtësisë. Atë dy pyetjet që ngre publiku për reformën në drejtësi, që i mund të merren edhe si paragjykime në këtë moment në që jemi, janë që reforma në drejtësi nga politikanët do të ketë të njëjtin përfundim, e bërë nga politika do të ketë të njëjtin përfundim që ka pasur ajo historia e 20 vjetëve që kemi kaluar, për shkak se politika ka tentuar, bile e ka arritur, ta kap dhe ta përdor sistemin e drejtësisë për interesat e veta. Kjo është e faktuar në këto 20 vjet, dhe dy, gjyqtarët nuk e luftojnë dot korrupsionin brenda sistemit drejtësisë, sepse ata amnistojnë çdo herë kolegët e tyre. Nuk mund të luftojmë vetveten e tyre për shkak të karrierës dhe për shkak të formimit të këtyre institucioneve, siç është KLD-ja aktualisht. Cili është komendi juaj për këto dy pyetje që ngre publiku? Pra, si mund të bëj politika një reformë të mirë, pa kaluar në absurd që themi mos ta bëj parlamenti, kuptojemi, se do ta bëjnë në rrugë, nuk do ta bëj shoqëria civile, po gjithë këtë paragjykim që e keni përdorur sistemin e drejtësisë këto 20 vjet dhe këta gjyqtarë që duhet të dënojnë kolegët e tyre, dhe se kanë bërë. Unë pak më parë shpjegova që në momentin e miratimit të kushtetutës në vitin 98 apo miratimit të ligjit për Këshillin e Lartë Drejtësisë, të konferencës gjyqësore kombëtare, kemi parasysh në vitin 98 nuk ishte kjo situatë politike që është sot. Klasa politike në atë kohë nuk ishte e formuar dhe e pjekur siç është sot, pavarësisht nga të metat që ka klasa politike dhe një pjesë me të drejtë, ndoshta qytetarët po dhe partnerët vënë ngishtin mbi këtë klasë politike, por besoj se klasa politike një në 2 vjet apo një në 4 vjet kalon në një proces reformues nëpërmjet votës dhënë nga qytetarët, dhe qytetarët janë tetë të vëmendshëm në momentin e votimit. Kemi sistemin e drejtësisë i cili për hir së vërtetës duhet të jetë i konsoliduar, duhet të jetë i pavarur, duhet të jetë me integritet, por në momentin që u krijuan këto institucione, kemi qenë në vitin 98. Pra njëherë dolëm në vitin 90 nga një proces i diktaturës dhe kjo ishte eksperjenca kur u bën ndryshimet e para, por në momentin që miratuam kushtetutën, filluam të zbatonim dhe të miratonim ligjet e reja, qoftë për gjykatën kushtetuese, për gjykatën e lartë, sigurisht klasa politike në atë kohë atë pjekuri kishte, partnerët ndërkombëtar në atë kohë atë ndim në dhanë, sot gjërat janë më ndryshë. Partnerët tanë ndërkombëtar kanë filluar të flasin hapur, mesazhet japin të qarta, qoftë ndretin për reformimit të Këshillit Lartë Drejtësisë, të gjykatës lartë, po dhe ndretin të korrupsionit, dhe ju keni parë, kanë qenë partnerët tanë ndërkombëtar më të ashpër se sa ne vetë në muajt e fundit, dhe kjo është një garanci për të kthyer besimin e qytetarëve që reforma këtë radhë do të jetë e plot, do të jetë gjithëpërfshirëse brenda atyre standardeve ndërkombëtare, sepse garanci në këtë radhë janë partnerët tanë ndërkombëtar, nuk mungon vullneti politik për ta reformuar sistemin e drejtësisë. Keni qendrimin që mban kryeministri, kryetari i kuvendit, pra majoranca, por dhe qendrimin e fundit të opozitës për të përfshirë në këtë proces reformues. Vullnetet nuk na kanë munguar asnjëherë të shprehura publikisht, zoti ministër. Vullnet për të shprehur, vullnet dhe për të miratuar ligjet brenda atyre standardeve të Bashkimit Evropian. Dhe do doja që është mundur brenda detorit të miratuar. Se vullneti politikës se ka bërë kështu në 25 vjet të sistem. Unë besoj që me përfshirjen edhe të opozitës, nëse opozita gabimin e radhës që bëri me reformën territoriale nuk do të ta bënte gabimin në reformimin e sistemit drejtësisë për çm pjesë e këtij reformimi, për dhënë ajo kontributin e vet, unë besoj që janë të gjitha mundësitë që ne, nëse do vazhdojmë me procesin reformues, pra me ndryshimet kushtetuese, me konsulencën e partnerëve të ndërkombëtar, siç është Komisioni i Venecës, Misioni i Uralit, sigurisht pasaj do hedhim bazat për ta reformuar gjithë sistemin e drejtësisë. Është mundur brenda detorit, siç premtoi kancelares Merkel, kryeministri Rama?
Unë besoj që nëse ka vullnet dhe nga opozita, sigurisht që gjërat kapen në kohën më optimale për të bërë këto ndryshime. Dhe sigurisht ne këtu do të jemi dhe do të bëjmë ende shumë emisione të tjera për drejtësinë që nga shtatori dhe deri në dhjetor ku shpresojmë që ajo të ketë përfunduar, kështu që ka një ftesë të hapur zoti Naço edhe në fillim të sezonit të ardhshëm. Zoti Naço, ju falenderoj që ishit sot me mua. Faleminderit dhe juve dhe për ftesën dhe për të kemi përgjigje pozitive dhe për ftesat e tjera. Dhe për të diskutuar për këtë problem kaq të rëndësishëm. Faleminderit shumë edhe kolegëve Blushi dhe Arion Sulo. Ta ky është edhe programi i fundit i këtij sezonit nderuar teleshikues. Studio Hapur mbyll këtu transmetimet drejt për drejta. Jamë që vjen do të kemi një përmbledhje të disa prej emisioneve tona kryesore, kështu do të vazhdojmë me transmetime edhe përgjatë muajit gusht për tu rikthyer sërish së bashku në shtator me emisione, tema dhe ide të reja. Ju falenderoj të gjithëve që keni qëndruar me ne për një sezon dhe që na keni në fakt qëndruar besnik të transmetimeve tona. Faleminderit dhe natën e mirë.